Opozita ka akuzuar qeverinë se nuk po publikon të dhënat të sakta për rritjen ekonomike. Në një konferencë për mediat, kreu i grupit parlamentar në Partinë Demokratike tha se rritja reale ekonomike e Shqipërisë është vetëm 2.45% dhe jo 4.45%. Sipas SPAO-s, performanca pozitive në muajt e parë vjen si rezultat i shitjes së energjisë elektrike, por që nuk ka impakt për popullsinë. Numrat janë të pagabushëm. 66.4% të rritjes ekonomike e zë energjia elektrike. Thënë ndryshe, rritja ekonomike prej 4.45% ka ardhur për shkak të rreshjeve të shiut dhe shitjes energjisë elektrike. E zhveshur nga zëri energjisë elektrike, ekonomia shqiptare rezulton keq e më keq, me një rritje minimale prej 2.5%. Zyrtari demokrat tha se ekonomia shqiptare po vuan mungesën e investimeve dhe përqendrimin tek disa klientë. Mungesa investimeve dhe përqendrimi i ekonomisë tek disa klientë të kryeministrit ka ndikuar për keq në ekonomi, e cila nuk ka rritje reale që të ndikojë në rritjen e punësimit apo hapjes së vendeve të reja të punës. Mundësinë për rritjen e mirëqenies së familjeve shqiptare SPAO e shet tek alternativa e Partisë Demokratike me taksa të ulta, luftë ndaj korrupsionit dhe dhënies fund klientelizmit dhe abuzimit me fondet.